Rastet kur pacientët sulmojnë mjekët dhe rrahjet ndërmjet mjekëve janë bërë të përditshme nëpër spitalet tona. Të shumta janë raste të këtilla që denoncohen në polici si pasojë e pakënaqësive të mëdha lidhur me shërbimet mjekësore. Nga shoqata e mjekëve shqiptar në Maqedoninë e Veriut thonë se konfliktet dhe pakënaqësitë ndodhin si pasojë e sistemit të stërngarkuar në platformën Termini Im, numrit të lartë të pacientëve dhe personelit të pamjaftueshëm mjekësor. Sipas kryetarit të kësaj shoqate, Nevzat Elezi, mjekët në një orar pune mund të kryejnë numër të caktuar të kontrolleve të pacientëve që kanë marrë udhëzime nga mjekët am, ndërsa shkaku i numrit të madh të lëshimit të udhëzimeve me prioritet e stërngarkon punën e mjekëve specialist, prandaj edhe krijohen pakënaqësitë. Në njërin anë mjeku nuk mund të arrijë të kontrollojë të gjithë pacientët, në anën tjetër pacientët janë të pakënaqur se nuk mund të hyjnë të kontrollohen dhe kjo krijon nervozizëm tek dy palët që më pas edhe eskalon në dhunë. Mjekët am kanë për detyrë domethënë të japin udhëzime dhe të çojnë në sekondare, siç janë spitalet, kliniket e tovës edhe kështu me radhë. Mirë po, mjekët të cilët funksionojnë brenda spitalit kanë termine të caktuara. Dhe ata deri në ora 14 shembull kanë termine të full dhe ai nxjerr termine rezervë, nxjerr pas 2-3 muajve për shembull. Kur vjen te pacienti, te mjeku am dhe kërkon një udhëzim, kur i thot mjeku am se këta do të vinë pas 2-3 muaj në radhë, ai nuk mund ta kapë këtë. Edhe thot, unë të kam biseduar me mjekun dikush X mjeku dhe më jep një udhëzim me urgjencë. Dhe këtu vijnë ata radhët të cilët prishin mandej. Me të drejtë, nuk mund të refuzohet, edhe pse mjekët kanë penalizime nëse japin brenda një muaj tepër udhëzime me urgjencë, kanë penalizim në këtë, mirë pa janë të detyruar përse se insiston pacienti dhe e drejta pacientit të kërkon, duke menduar edhe mjeku am se ka bërë termin me mjekun specialist dhe do ta kryejë këtë punë. Mirë po, kur vjen te specialisti, ai deri në ora 14 ai është me termin e plot. Dhe jashtë atyre termineve ai nuk guxon të pranon ata. Dhe kjo ardhje e pritje pas direve të mjekëve e bën acaron pacientin i cili jo gjithmonë ka nevojë prioritare, të cilët mjekët dinë mirë ta zbulojnë në këtë aspekt, mirë po ai don që të kryejë punën dhe të shkon të vazhdon punën e tij të përditshme. Kjo e bën që të prishet imazhi i asaj pritjes pas derëve, domethënë dhe mos respektimi i termineve të cilët i kanë caktuar paraprakisht mjekët specialist në spitalin klinikët e tovës për gjatë ju dhe ku të jetë. Pas orës 14, nëse ngjelin terminet e lira, ai mund t'i pranon këta me urgjencë, por nuk është i detyrueshëm. Ka mjek i cili lodhet, ka 30-40 kontrole brenda një dite dhe vinë 50-60, kjo bën një lodhje kronike edhe të ata dhe shpreh nervozizëm edhe të vek personeli mjekësor. Por Elezi ka një mesazh për mjekët, sidomos në repartet e fëmijëve, por edhe në reparte tjera, sepse shpesh herë ndodh që mjekët të kenë sjellje arrogante me pacientët dhe kjo më pas eskalon në dhunë. Sjellja do të jetë ndërsjell, gjithsesi, por mjekët e kanë dhënë edhe atë që thash betimin e Hipokratit, për një pacient shqetësuar, për një prind të shqetësuar, do të sjellja të jetë e tyre shumë më ndryshe. Nuk i ka sistemi ose ligjet nuk i kanë fajet në aspektin e zgjedhjes parasysh të asaj se ka nuk ka dikush udhëzim ose a do të paguaj ose nuk do të paguaj, parasysh ka mandej sisteme të tjera gjithësore të cilat do të siguroheshin ato ne, prandaj nuk do të jetë një faktor ka apo nuk ka udhëzim ose ka apo nuk ka termin. Nëse ka mundësi që të shërbehet një pacient, unë gjithsesi do të kisha kërkuar nga vetë kolegët të krijet ky shërbim, domethënë tek pacientët që vetëm njerë në atë moment një pacient i mërzitur, i shqetësuar të shërbehet, mandej punët tjera mund të krijen edhe administrativisht përmes organeve të tjera.
Po ashtu nga ana tjetër nga shoqata e mjekëve shqiptar në Maqedoninë e Veriut si faktor të dhunës në spitale përmenden edhe streset e përditshme, rritja e çmimit, pacient që kanë gjendjen e rëndë ekonomike, dhënia e udhëzimeve me urgjencë e përbëjnë mozaikun e sjelljeve të pahishme nëpër spitale, si nga ana e personelit mjekësor, po ashtu edhe nga ana e pacientëve. Ndërkohë ai thotë se me hapjen e urgjencës në kuadër të spitalit klinik në Tetov janë reduktuar dukshëm endjet e pacientëve prej një reparti në repart tjetër.